cilë dhe detaje më të olësishme rreth gjithasaj që natyrisht në atërëndit i gjithve. Po, atër drejt ne jemi, vazhdojmë të qëndrojmë këtu në Shkop, ku kemi qëndruar që të rditës, tani ndodhemi në lagjën Fush të Panë, ku gjendëm para ndërtesës, ku kanë qenë duke jetuar vjetë, pjesë banor, pra 10 qytetarë të cilët kanë humbur jetën në këtë aksident, nëse operatori ideali mund të fokusoj ndërtesën, pra në këtë ndërtes kanë qenë duke jetuar 10 personat të cilët kanë humbur jetën tragikisht në këtë aksident, deri sa po ktheheshin nga Turqia, pra kanë qenë 2 gra dhe 8 fëmi, këta fëmi, pra fëmija më i vogël, ka qenë 7 vjetë, Pram vetës e kam një mik dhe një familjar të këtyre të ndjerve, i cili do të na jep pra më shumë detaje se kur ka kontaktuar për herë të fundit me ta, a janë nisur bashkëshortet e këtyre dy grave për në Bullgari. I nderuar, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit për juve. Fillimisht ta mund të na prezantoni. Unë jam pra Sabatin Nuhiu, fqinj njëherë edhe banor i kësaj lagje dhe kem patur fatin që jetojmë bashkë me tashmë të ndjerit viktimën disa vite. Pash edhe një pjesë të jetës kem kalu me ta, është interesant dhe kemi qenë bashkë me një fshat, që 7 vite jetojmë këtu bashkarisht në këtë lagjën, pra në lagjën Fush të Panës, rrugën Ferit Murat. A mund të atregoni do shta se si ka qenë raporti me juaj, kure keni pas kontaktin e fundit me këta familjar, para se të nisëshim për në Turqi? Ne faktikisht, të thua se gjdo ditë shifim me këta, po është edhe të regova dhe maherët në intervjist tjetër, ne kemi edhe një kurs të Kuranit, po një shkoll të Kuranit, njëra prej viktimeve, po edhe nëzënsit, disa kanë qenë pjesë e Kuranit, e po mjektjepit kursit të Kuranit tonë, njëra prej viktimeve, një të thush Semije Jahi, ka qenë po nëzënse e bashortës time Mualimes, Nermin Nuhiu, edhe kontakte me taj ka pat bile ka qenë dëshire time që të shkojnë bashkë për uthim, po ja që ne ishim edhe ne bashkë me bashortë time, por me një agjension tjetër, edhe lajme të fundit, dhe më thonë, a që nuk imi taku, po normal, për mes Facebookut, apo së më rritëve sociali, kemë për cilën fotosat atë gjindjen, dhe më thonë bashkarisht, familjarisht, 12 antarë, dikush rethi më ingush, dikush më jafër, kanë qenë, do më thonë, ashtu si që përmendët një ekskurzion në Turqi. Pra, edhe ju keni qenë në këtë vizit, por me një agjension? Po, agjension tjetë, po ne jemi këthi dje. Po, i konsideroni vetën me fatë? Po, ja, një që me fatë, po nuk, orë kjo është një pjesë e caktimit zotit, do më thonë, ku ne ke qenë pjesë e momentit këtire momenteve të rishtuse, Zoti e ban që ne nuk nisemi, dhe më thonë, bashkarisht. Ka pat rastet në dëgjim të ashe prej rasteve tjera, që dikush ka shku me ta bashkarisht, ku ka ndalën, dhe momentin e fundit është ndalër, ku ka këthime vetur, dhe më thonë, nuk e ka pat momentin që ta përjeton atë mera, po ta përjeton momentet e fundit të vdjek, dhe më thonë, ka qenë me një fjallë si i themi jetë gjatë, edhe jetë gjatë, nuk bëhet jetë shkurt. Po, a mundi me ne e për shumë detaje rrëth moshave, rrëth këtyre, sepse kanë qenë fëmi? Po, më thonë, familja e fqinjëve apo përkushive, thamë përbëhet prej 3 vlezërve, dhe më thonë, ka qenë, e 2 prej vlezërve, fëmi të tjere zbashku me bashortet, ka qenë në ekskurzion, njëra prej nënave ka qenë me 4 fëmi, mosha më e vogull e fëmijëve ka qenë 7, dhe rritikun 14-15 më e madhe e vajzja, dhe njëra tjetra, mesa ndo gjithë 13, tjetër ideal, me bashkë me nënën e tyre, dhe me thonë 16 apo 17 vjetë, ndash mos më merë një për fjale për moshën, dhe dim besat e tyre, dhe me thonë kanë qenë ato dikun 15-16 vite. Pra këto kanë shkuar pa bashkëshortët e tyre, pas që kanë marë lajmin a ju nisur bashkëshortët e tyre për në Bullgari? Marë lajmin, në më thonë, pas falës namazit sabat normal, aksidenti kishtë qenë maherët, po e ur kapëm në rjetët sociale në Facebook, edhe me njëre kam kontaktu njërin prej vlezërve këtu, apo njërin prej prindrëve të viktimeve, edhe vetëm ka thonë hafës, mendoj tash si hafis, apo hoqë, nuk di qëka në të ndodhë, nuk kemi kontakte, nërma si nuk ishte ende konfirmuar, ma është agjensioni Besa, apo dikush tjetër, edhe që ati kim patë momentin e fundit, ato janë nisë për në vendin e njarës. A keni kontaktuar, a janë ata duke këthyër, si është gjendje e tyre? Tash informatët që i kanë familia me ngusht, gjendje e tyre në nërma që është tragik, është rënduar shumë, edhe si për të gjithë të tjerët, po edhe për gjithë shqiptarët kudo që janë, pa marë përësish, këtu në Kosovë apo Shqipëri, është të jetë rënduar, po informatët që i kemi për mësë familës më të afert, ato vesh më kthejën dhe nga dalë janë në kufi, duhet pretën tash rezultatet apo veprime tjera që do të kjenë me viktimat apo edhe me procedurat tjera që janë ndërshëtërore.
A ju kujtohen do shta momentet e fundit ose ato kontaktet kur i keni pasur, me qenë se fmit po vika të ju? Normal tash i keni paktu se kjo pjesa këtu ku jemi kanë qenë pjesa më e frekuentuare, të thash, në munges të parqeve apo këtu ku i kemi ku jetojmë, ato në vazhdimisht kanë qenë të frekuentuar në këtë pjesën këtu, dhe më thonë që kanë lujtur, ti thush, prej në 7 të mëngjesit deri në mbrëmje. Momentet e fundit kishim një organizim para 10 ditve, njëra prej personave grave të mëshuara që përfundua leximin e Kuranit ishte edhe Semija Hinjer ndër viktimat, edhe aty kom pat rastin, domethënë përfund ato në aspektet përgatitje teknike, si përgjithësi vajzat e vogla kanë qenë pjesë me këtë, një rrëvë ka qenë edhe ka fundi, edhe ajo ka diplomu para se një muaj, kanë qenë të gëzueshme, të harreshme, kanë sill disponim në mektep, kanë qenë të mira. Zoti u aboft atyre, po edhe gjithë viktimave, ashtu siç kanë jetuar këtë botë, jetojnë në parajsat e Zotit. Me këtë rast i zërasën që gjithë viktimave të shpreh Zotin e madhëruar që t'i shpërblen me xhennet, familjarëve, miqve, dashamirëve, ngushëllime. Me të vërtetë është një sprov e rënd për gjithë dashamirët, për gjithë popullin shqiptar, po edhe më gjatë. Por ja që thash edhe më herët me një intervistë tjetër që këto punë i kalohen me besim në Zot. Mendje e shëndosh, normal është tash të kuptosh vetëm fotografinë të shoh 10 persona për momentin i ke, në moment nuk i ke, por fal Zotit, mundohemi që ta frenojmë dhe të kemi prej atyre personave që do të bëjmë, se përsëri se këto punë i kalon vetëm me durim apo me sabër. I nderuar, faleminderit shumë për kohën edhe një herë ngushëllime. Zoti ju nderoft, u takofshim për raste të tjera për gëzimin inshallah. Allahu edhe një herë i mëshiroft të gjithë të vdekurit e familjarëve, u dash durim e sabër inshallah. Faleminderit shumë. Atëherë Dren, kaq nga kjo linje drejt për drejt, këto ishin informacionet e fundit. Ne do të vazhdojmë të qëndrojmë akoma në Shkop për të sillur informacione të tjera. Tani kthej linjën tek ju në studio. Faleminderit për këto detaje, ngushëllime familjarëve, padyshim.